Sonda mora këtë Bobcat Myra, është për Helium, H&T. Ja, është që në dhe mama, është për jetë edhe për pakettime. Okej, duket me se du me instaluen mora të dishka në gjashme. Kjo është e kovla e sojna. Jo, kjo antena vërtet qinka. Okej. Opa. Kjo është edhe boksi. Ende nuk e kam qirë, do më thonë është e paketun konkret. Kjo është ai adapteri, ka dhe charger, dhe, ja, dhe pas ka dhe antenën, do më thonë këtu. Kjo është ai antena, gjitha do më thonë për momentin e pas ka këtu, gjitha. Unë tash do të me instaluar këtë, edhe do e krijoj edhe një video që shpjegoj prafërsisht se si instaluar kjo Bobcat Miner. Okay. Normal këtu në disa video kam shequr, për momentin thënë vërtet për herë në por jam të shequr me instaluar këtë. Do të me pos edhe persona të tjerë në rrethin tuaj. Nuk do të me kon persona të shumë ofër, të paktën duhet 300 metra, 3000 metra diçka ngjarsi, duhet me kon njëri prej tjetrit. Kështu që nëse dëshiron me marr shembull majën e dytë, tretë kështu me radhë, vetëm instaluar prafërsisht nëse keni ndaj shtëpi dytë apo të ndaj afër mi jo apo diçka ngjashme mund të instaluar që me fituar edhe prej majën e dytë e tretë ose të paktën me sa diu ne jam koja koja i dëshëm këto por 300 metra do të më kon njëri larg prej tjetrit. Nuk mundesh me pas po të njëjtët tuks dhe majnera, do të thonë brenda në një shtëpi, por duhet ta ketë atë distancë. Por derisa atë distancë ka, atëherë ti mundesh të rresh me përdor këto. Përndryshe, këtë distancën do më duhet pa tjetër me pas. Është i ri kë, majnën e ka morë lirë, sepse i vrejta dison në Facebook groups, i shetëshën njerëzë kënë përveçmime të larta, për flasë dikon prej 900 e siper, dëso për tjune edhe 1000 euro me tepër, pra këtë mundesh me marë me qmim shumë të voleshëm, qoftë prej eBay, ku ne ka marrë për mes bidding e kam pas, ai personi ka pas 10 kësi mining edhe i ka përdur 7 prej tyne e ka gjithë vena dhe më tonë, një prej tyne nuk ka pas ven ku me instalue, kështu që ka shit, më duhet 4 prej tyne e shiti, 6 prej tyne gjoja e kështë përdur e kësene tira, kështu që kjo është fidoneri, si që shini. Fidoneri, plastik, nuk është përdurur, edhe majnin mos e blinit përdur prej dikuj tjetër, sepse mundet me qenë registrum, do të me jota të registroni në voletin të ujtë. Si shkon procedura, shumë e thjesht, duhet app me instaluar, open e kësoj Helium, t'ja për opcionet të uzimet, gjitha e ki këtu, po ashtu edhe ko edhe një kod skanimi, kjo është ai kodi, i bjen kodi guide, që të mëson ty se si të instaluat kjo dhe qysh duhet më vu. Mas mirë të është ndritore, kjo Helium të vendosin ndritore, edhe mundësisht futëne me Ethernet cable. Ja shëqoni se ku e ko këtu. Këtë opcioni këtu dhe me thonë Ethernet cable. Sepse jep volt e mira të për mes internetit. Mundesh edhe me wireless me përdur këtë. Po një preferoj dhe me thonë ta përdorni me Ethernet cable se ta ketë internetin në mosën e saktuar se qysh kjo dëmë. Pas instalimit, kjo fillon pastaj me bë mining. Edhe gjithat fitimet i shihni në atë app Helium që ju e keni instaluar në telefon. Unë do mundona të shpjegoj hamba sopim, do më thonë më tutje, por kjo është ai boksi, nuk është shumë i madhë, është shumë i thjesht, shumë edhe nuk është i roni, i letë, mesatorit, do më thonë për këtyne, vjen nëse dëshironi në morë rastësisht, ko dikush që ko dëshirë në morë me vendosë të, mundi me vendosë edhe në morë, po nëse dëshironi në morë, nuk është problem, mundi vetëm në dritore, e vendosë në dritore, kuptohet duhet me ja vu edhe atë antenën, kjo është ajo antena, edhe e merë edhe këtë pjesën e antenës që është këtu, edhe e vendosë, dhe me thonë, drejt e drejt këtu. E vendosë në këtë këtu,
futet kjo në këtë buksin, të mon në futet kjo në këtë buksin, edhe fillon pastaj ta merr sinjalin nga jashtë. Edhe kështu do të thonë është ai gjithë procesi. Do mundohuna që ta krijoj një video krejt tjetër, edhe të filloj me instalimin drejt për drejt live që ju ta shihni domethënë se si bëhet instalimin total. Për një herë ja dhe buksin, thonë vërtetën ishin të sonë skeptik edhe bëshin në lajgore në do aspekte që jo ke morë do të me pritë dikon deso javë dere sot vjen kjo, ko dikush që edhe me mu i pret e gjëra tjera. Unë e thash që kam blime shpim shumë të vëllit shumë edhe unë ka o shumë shpejt, po në përdura dhe më honë eBay edhe ju mu në përdura njëtë mënyrë eBay. Unë kam bo për mes bidding, ku nuk ka nevoj me blejt drepe drejt, po i bëm bidding shamull. Unë e japë $300, dikush t'i japë 305, cili fiton prej asoj, e kam fitu edhe këtë bidding, dhe mon edhe ja, buksi, fiton i ri i helium për kuptuat për mining që do t'a përdori. Faleminderit edhe ndëgjohemi në video të rrodhës, ku do më dora ta krijoj videon e spjegoj se si bëhet instalimi në tërsi. Faleminderit.